Unë jam me një vend dhe me një ngjarje që asnjëherë nuk kam qenë edhe nuk e kam cilësu asgjë më të bukur se sa sot. Jemi në festat e nëntorit, më saktësisht me festën e 28 nëntorit. Janë fëmijët ata të cilët mundohen që me aftësitë e tyre të kujtojnë atë se çfarë kemi kaluar ne si popull, mirë po edhe ta kujtojnë ditëlindjen e legjendarit Adem Jashari. Jam tek shkolla Ell School dhe nuk e di me cilin me fillu me bisedu së pari sepse të gjithë janë shumë të mirë, edhe po du, hajtë me qëto masin gratë me je. Qështë e ki jam në zamër? Unë e kam emrin Anuel Muharemi. Anuel Muharemi. A mund është më nga tregu paka shumë çka do të thëtë për ty 28 nëntori? Për mu e thuët që unë jam kënaqë për 28 nëntori se edhe ina kënaqë se e kena thonë në televizor se kena kënduar, kena kësyër, kena vëzuar edhe tjetër gjëra më e dua shumë 28 nëntori. 28 nëntori e dënë shumë? E dënë shumë. A ti bysim pak edhe shoqë që të masanej mu këti prapë të te? Qësh e ki janë në damër të? Han Sylje. Han? Hana Sylje. Hana, ju sot keni më naknaqë ende, mirë po, qka të thotë për ty 28 nëntori? 28 nëntori për mu e shumë e kam dëshirë me festu dhe jam gëzuar që kemi dalë në kanal 10 dhe në televizion. Pas pak kemi me po shumë atmosferë që këta fëmijë janë mundu me përgatit me mësuesen Arlinda, gjithçka e bukurun, si që thash në fillim, në fakt fëmijët janë ata të cilët janë breza, që duhet me pa tjetër të kujtojnë atë se çfarë ka kaluar në fakt Republika e Kosovës, që tashmë jemi në liri dhe pa dyshim që e vestojnë me sofra të tila, ashtu si që dënë zakoni në fakt, po ashtu me këngë dhe me valë që pas pak kënaquni edhe ju me neve. Ja, po më tregon, zamër, qysh kalove për këtë festë të 28 nëntorit dhe qka do të thot për ty kjo festë, qka t'ka tregu mësusja, qka është 28 nëntorit për ty? Në kom pasja shumë me festu 28 nëntorit dhe mësusja mi ka kalzu mjetët e sene dhe kom pasja me valzu. Kush u kujdeset për ty me ta gjithë plisin, veshët kontare? Momi, okay. Na e dim që din me këndu, a mund është himnin, pak me na këndu. A mund është? Hajde. Rreth flamuri të përbashkuar, me një dëshirë, me një qëllim, të gjithë atje duke u betuar, të lidhim besën për shpëtim. Thank you.
mësues e Alinda, so ju morkon ndoshta përgatitja e një programi të tillë për 28 nëntorin në fëmijë? Na ka marrë dy kohë rreth 3 javë, nuk ka qenë intensivisht, po më të kemi pas edhe pjesë të kurikulës, po dëshira ka qenë shumë e madhe për fëmijë që çdo ditë më bëhet diçka. Këto 3 ditë e fundit kanë qenë vetëm rreth festës, edhe jam kënaqur me përgjithësi edhe me gjithashtu. Po, mësues e Alinda, në fakt edhe pse e pam një program të tillë, ndoshta për gjeneratat e reja ose brezat e ri, është e rëndësishme që një histori e tillë t'ju përcjellë për ty në gjatë viteve. Është shumë rëndësi, më marr mendja që është e pashmangshme, fëmijë duhet me mësu historinë tonë. Unë mendoj që në punë është me arrit një tarnë, në pas një tarnë me të mirë, me pa për para, pa e kuptu historinë, pre nga je, kush je, pre nga e kërë, gjuhet të gjitha. Kështu që mu ma marr mendja që është shumë rëndësi. Dhe të qka përdo më të pykë për fund, në fakt, karjeren e ke zhvillu në Londër, për ke vendosë me u këthyre dim të gjithë tashmë në Kosovë, përdo më ditë tek fëmijet të tënë, ndoshta nga jeta private, personale, i ke folë, ndoshta për gjithë këto festa fëmijeve të tënë, ndonë se janë me një natyrë të rritur atje? Është shumë e vërtet, ka qenë shumë sfiduse, po jam shumë krenare që kam arrit në shkollën e fëmijëve të mi qysh kur ka qenë në parashkollor deri në shkollën e mesme me fut festën e 28 nëntorit në të gjitha shkollat. Kështu që jo vetëm fëmijëve të mi, po e kam mësuar të gjithë nxënësit të tjerë. Është shumë e rëndësishme për ta. Atmosfera.